realisht... Realisht, me të thonë drejten, edhe unë jëmë kanë shumë paragjykuse në fillim. Jëmë kanë paragjykuse për prodhimet vendore, jëmë kanë paragjykuse për cilësin, për vendet se ku prodhohen, po kur ja kemi fillu me umar, me projekt, kur kemi fillu me indjek linjat e prodhimit, që shprodhohen, zemra malë më botë, kur shkoj edhe isho produst, isho fabrikat, edhe i provoj prodhimet vendore. Edhe është projekt që unë realizoj me shumë qef, edhe që më bën krenare kur flasë për ta. Falinderit shumë. Kalën tek fotografia e fundit. Okej, fotografia e tretë më lidhet shumë me festat e fund vitit. Në fotografinë e tretë jam unë me shpirtin e shpirtit tem. Gjithmonë festat e fund vitit i kemi festu bashkë me tetën tem. Pështezja jam. Edhe viti 2019, kjo është fotografia, kujtimi ma i mirë jetës tem, është kujtimi që onë e qmoj, po është edhe kujtimi i fundit. Viti 2019 ka qenë viti kur e kemi festu vitin e ri bashk, edhe fjallët prej saj kanë qenë urime viti ri që i ka jenë, prishëm edhe shumë tjera, edhe fatkeqësisht mas 20 dit ajo vë shkandru jetë. Edhe... Më falni për emocionet. Arsia pse e kumë përzgjedhë këtë fotografi është që na realisht jetojmë një jetë shumë të shkurt. Edhe sot fatkeqësisht na nuk flasim me njëri tjetrin për gjana këtë. Nuk flasim me njëri tjetrin, nuk shihemi, nuk dalim, kemi probleme në familje për gjana këtë. Edhe harrojmë që kjo botë është kalimtare. Pesëm një që ka marrë një moment kër ki me thonë vishtë janë isha erën, ma shumë s'kësha dashtë. Prandaj, unë vishtë kësha dashtë me thonë që dhurani dashni do nësa ma shumë njëri tjetërin sa i keni personat ofër. Falënderit shumë, Erëza. Falënderit. Kri këto histori dhe bëhë e fort, sigurisht në emocionove të gjithve. Dal nga dal në emritëm në fund, në libero gjithmonë në ndodhë të kemi thyrje të tila emocionale, nga gëzimi, të klotët e gëzimit, apo të klotët e përkujtimit për personat e dashur cilët, ose i kemi në vështërsi, ose nuk i kemi në bërë. Veç edhe diçka se kjo foto përveç emocioneve të mërzis që mjep, mjep edhe emocione shumë të mira së është dita kur une kam kurorzu dashnin të me fejes me një person shumë të mrekullushëm.